E të reja, të lidhe se rinore medaliste, ju përshëndes dhe falenderoj që na krijuat hapësirën në këtë aktivitet të një rëndësie të veçantë të organizuar nga ju. Dikush nga parafolësit tha që ne nuk kemi shtojse ndonjë partie. Edhe ne kështu dëshirojmë. LRA-ja të jetë bashkëpunëtore dhe mbështetëse e Partisë Agrare Medaliste, po jo shtojse së saj. Rinia është pjesa më vitale një vendi. Ju jeni esenca e çdo hapi të së ardhmes. Sot jemi këtu për të ndjerë të bashkuar e për të ndryshuar konceptin që tashmë po ngulitet se politika shqiptare nuk vlen, se ajo është e ndryshkur dhe nuk përcjell besim. Faktet tregojnë që është mjaft e vështirë të gjejësh të rinj të cilët takohen dhe diskutojnë çështje politike. Pse qeveria ka marrë vendime të caktuara? Ose çfarë zgjidhësh mund të jepen për probleme të ndryshme, duke filluar nga kërkesa legjitime e maturantëve për arsim të lartë, e deri te kriza ekonomike, nuk është mirë që rinia të jetë indiferente, sepse pasojat negative bien më shumë mbi të, sepse armia i takon asaj. Rinia nuk mund të jetë përtace, ndërkohë që ka vitalitet. Ajo nuk mund të jetë e sklavëruar ndaj padrejtësive, por duhet të reagojë gjithmonë. Partia Agrare Medaliste e rreth saj sot numëron antarë e dashamirës të shumtë edhe nga ju. Prandaj sot më shumë se kur vlen thirrja, mos i ti vlen për vendin tënd. E duam tokën tonë, e duam Shqipërinë të pastër, Shqipëria është jona. Ju duhet të besoni në vlerat e shëndetshme në politikë, të pastër, të vërtet. Politika duhet të dëgjojë njerëzit dhe problemet e tyre. Ne nuk mund të bëjmë këtë pa ndihmën tuaj. Ju jeni domosdoshmëri e shoqërisë shqiptare. Pjesëmarrja juaj në politikë sjell impulse konstruktive dhe sinqeritet. Ka ardhur momenti që çdo qytetar të marrë përsipër guximin dhe vullnetin për të qenë aktiv në jetën politike, ku falë më mëndje dhe zgjidh probleme të ka ju parti që presupozon një përgjithësi personale dhe një dushim të mentalitetit. Pa dushim si zdo gjë tjetër në jetë, edhe politika në përgjithësi dhe partit politike në veçanti, do mos dëshmërit duhet i nështohen dushimeve, ose në rast kundër janë të destinuar të mos ekzistojnë. Partia Agrare Medaliste, me gjithë se është një partia vjetër, i përmbahet kërkesave për ndryshim të cilat i dëkto koha, sepse vetëm kështu mund të jemi të dobishëm dhe afatgjatë. Një parti përbëhet nga individ të cilat duhet të jenë njerëz me integritet, njerëz të fjalës së mbajtur, e cila është gjë shumë e rëndësishme. Unë besoj që ju jeni të tillë. Ne do t'jemi afatgjatë sepse kjo parti bazohet në vlerat tuaja. Faleminderit dhe suksese.